Ti e di, kanga ime e preferume është Shoku në sele dhe mos u dorëzo, po me këtë vllai që qi botës. E, kanë pëlqy nga gjithë bota. Është Po zotëri, unë e shikoj si Kupa shqiptare. Si Pëlqy. Jashtëzakonisht. si kanga artistike, po këtu është shumë realitet i hidhur për ca njerëz. E, O vlla, do ikim se na të avion. Jo. Mos e. Kështu vëlla, është kështu, muhabete, ça të bëjmë tash i përfundum, të thonë, punë TikToku, po këto ditë se s'futen as shpesh, po do të më dhon, Po bëj. më dhon pak përgjigje këty në Laskarave, a kuptoj edhe s'kena Po rrugë jam në tjetër. rregull, jam Se këta dakord. kështu e duhen, mi u fol në live edhe mi ja bon dhe live këto që i flasim, ose ta bojnë, nuk ka, Jo. dy gjana janë, o ta boj, a bo, po puna është se këta laskarët nuk e din që unë e veç për i gjanë shive se du me shpjegu për herë të parë, që e ka e gjyshi, si e ka e semi, veç për i gjanë më pëlqej se i ka ble këton këta laskarët me lekë të tonë. Pip, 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 se krejt që ata që thonë e bojnë për to, tonë që ata e shashin, neve s'na blen semi, tonë që ta i ka ble, Jo. cingi, cingi ka Mirë një, që i ka ble, po fillim. A më kuptë, veç për i shton pëlqej, a për mu që mbrojnë qafë, e di vetë kur takohem Ja, me më se to, se s'ka s'takohem rënë kur. Po jo, më gjë mua vllajm E se. parë që jo, kërkon kam- të numrin tënd, sem nëse do, në i sem. Jo, po, nuk ka pse do numrin tem maj se i ka thonë që hera tre që më ngacmot ai, po e kam pas lon vet, se si di gjon ato xhep. Shkar, ku e mbyllim bisedën, harrova diçka. Ai vlla, a kupton, munue Ke po. drejt, ke drejt, ke drejt. Tre Po, si herë, ka- jo një herë. Ka pse ndërhyj ai në Po, një po, shoqëri. po, po, Ke drejt, tre herë, Po. jo një herë. Po, ro. E ke duru boll. Po. Kush don? Kush don valla, se tash i duan kështu i bën, kështu duhet më thonë një tip, po, do më bën karshi i thret. Po ti e thret o vlla, kupton në Shqipëri ku tu shore. Edhe un kam pas probleme, unë ti kem kalu për shembull personit në qytet vetëm s'm ka pasur çdo kush udhton në kështu. Po inshallah pikjasim to për zotin. Ta po ta tregon kënga terror, se unë kush të hasin to kush kanë me po, s'm të fol kot se kanë shku punë, nuk bajmë mo vlla ime, edhe ta, ne do të qi racën, ne do të më qi racën, një dhon shkollë midis qytetit, ku ti shifesh, po puna është se ta janë të pabes shumë, a kupto vllajin tat. A kupto, veç për këtë pëlqej ai Semi, i ka ble byllqirat krejt. Pa pe pa pe pa pe pa pe Duroj pa pe pa. dalin fratelut ma burgu, por qa kjo, por ti ke duru gjithë ta vite. Pi mëre, nuk pret, o vlla, nuk është puna aty, më jeseni të më kuptu e ka muhabet. Jo, jo, Po puna të kuptu, po A kupto. unë se di qa dojnë atje, po, se di Ta kanë harru kush jam. A kupto, këta kanë harru kush jam karat, a kupto, po kam qenë qetësi, kam një 8, 8, 6, 8, 6 muaj deri në 8 muaj qetësi, veç studio, muzik, studio, muzik, studio, muzik, se du me hu pak menen, se do t'ja qi motrën njënit, do t'ja qirë, s'mo të fjala, ajo muhabet ti ditë, po. Po brazer, Puna është se këta janë byllqira TikTok, a kupto, këta janë varikar, se këta bëjnë kot, laka, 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 këta janë piçka, më gjarë kimetin, o vlla im, a më kupto, këta ikin vrap, se se kena ujë, kuj vrap, a kupto, se këta janë byllqira. Prit pak o vlla, më mori ditë Eli për njanin. Nane motër, thash o El, thash, me ditë se kush është, thash që është, kur ja shqova i dokument. A kupto Arkimetin, o, këta se din që ty bon vet, me gojt vet, me gojt vet janë ty hongër karin, a kupto Arkimetin, me gojt vet, a kupto. Ç'ke, le të flasim i Po le, na, s'ka problem. na i kanë faje shokët e tonë ne ostrës, base. Për shembull, u çoke ajo tjetra, pe çka ka ajo emrin? Ajo bjondja që kishte fol për mua. Si e ka ajo? E jo motra lezhës. Ah, a kupto? Jo, foli, ja ktheva Ajo, përgjigjen. jo, vlla. Jo të fortën. Ja Unë ktheva e për njeh që të vogël kishte hyrë si plaka më karë. Jo këtu, ja ktheva përgjigjen. Tashi, më vjen informacion mua, më thotë se thotë kujdes se ka me gjasme, ka me fut ata. Nuk e di, i shokun e vet, a shokun e vet, a më kupto? Mu më tregoi, i shoqe e vet, a kupto kështu, edhe që e përmend, ai rash qafë djalit tuj kot, a kupto? Se shkun e takun çunat, shokët e mi shkun në astir direkt e takun atë djalin, a kupto? Se s'kishin punë me to, po ata ishin bojnë intrigin, gjasme do të fusim këta që bëjnë gabime, ka kupto? Vllajin tat. Të direkt, a kupto, ai tha ç'a patë me mu, tash po kështu më thanë vëlla. Po mirë ke Okej, bo, ku je? po mirë. Shkun çunat, shokët e mi, ngushtë e takune, ç'a ka është a kupto, të zgjidhen punët. Po se këta laskarët folin këta, këta bytqira, këta si kena dëru si shumë këta laskarat e mutit. A kupto? Po brazer, unë ti se e di sa kuptoj më këto, kanë Po Fabio, unë se kuptoj këto, valla. Po mirë më shok, po pse e don famën për shembull se po flas përgjithësi. Jo, më jo, qyra edhe dhe të fundit, pas ta dëprej. Del ai për shembull, be kena respektu dikur, Aroni thot kështu, Aroni se di për vete, e di Lazeri, vëllezërit shkodran, ta kanë thy unë, të kanë bon si zdruktar, pse si thu këto? E di ti ata dy boksierat. Kanë bon si zdruktar. A mu s'ma ka thy kush hunën kur? Hala jo. Me ditë me fol, kështu që jo, po mos di me fol për Arkimedin, se ja kanë thy hunën ata dy vëllezërit. Las, Lënë pjesën e Aronit e kanë e kanë bon si zdruktar, po jo, po sa ai edhe ai i hungry karkone, doli, kishte me fol. Po ta marrë që i Aroni pastaj se nuk i takon Aronit me fol, ish fare. E para, kupton se kam respektuar shok, kur kam qenë në Romë, po o vlla, në Romë se ti vije turp, se ai ka hasën kanë mos jemi për në burg, pra ne bosi ashtu. Se në Romë, kur ka ardhur në Romë me kap, këtë ke me kap njonin, kebe, nuk e di. Ë A kupto me rroba me strajca, hajde ka vend ku me fjetë e tona, ka kupto po i harrojnë gjithë ato dhe shit çfarë bojnë. Pol bashkë atë. Ah, e di, fort mirë. Ah. Ai të kuptu. E lën pjesën e lën pjesën e Aronit privat. Ai video ele, ta ne presim. Bravo, lere Aronin privat. Si Aronin, si Aronin, si shumë tjerë, shok, ashtu i fut ky njeri në sherr, nuk jam të kuptu pse ato e bë këtë gjë. Po. Nuk jam të kuptu ku të me dal ky njeri me këto njerëz që Po e, po se ma me nga ditë po që ishim bashkë, na shtin se kush e fryni Aronin u... Atëherë, por tani unë s'doja kurrë i gjë atë pjesë që s'kam desh kurrë mu ka, po vlla. Po edhe Ka dalë Aronin, ka që dalë do ka të folë. kesh kuptime, ka ndodhë si me Arkimedin, ka dalë i ditë ka folë gjerë më vlla, kupton. Po le vlla si di unë punë të mia, vlla. Jo, A ta, kupton? edhe mua të e pat mërzitur, po ça mi bë, nuk është djalë i keq Aroni, është shok i Mund mirë. ta rri, jo, ai kush do të jenë, me mu s'ka ma kompromis fare, kush do të jenë, të matin gojën, më rëpsh, jo se të matin edhe bythën pastaj, po jo se Ai ta masin bythën pastaj. Lene se me Aronin zirin privat. vlla. Më rëpsh shtëpi, ta masin bythën mirë. O shok, Tash po ju them. Pa Ai kena shok që thënë, ai lene janë burg, Aronin, njëri që janë mos e burg, se na të bë muhabet për të bë. Po po edhe ai nga burgu mos dalin e të folin ashtu ai. E lamë, të e ke Ma, kry ma për burnore, si që ka, jo, shife, si që ka kanuni i tina, se kena një gjuti fol për kanun të merr telefon privat, pa fol aty. E gjem mënyrën dhe të thot, ose e ço kozakun, si kishte thonë kozaku, deri kozaku në lagje, e fol thot Arkimed, a, a ma bën mu si ner, se jam në burg, ma burnore, edhe ti e di që unë kur marrin njerëzit që shtune, ti e di që e bëj për gjithka, el. Okej, s'po merrna mo me to, thuj atina, kështu kështu, po jo me to, Jo, me të po shefi ne që të kena shok, po, për çdo gjë që të kemi marrë u kryke, po. Po, a më kupton Arkimedin, ma burnore me që ti flet aty. Tash ashtu e kena njoft TikTok, sikur fol ke me fjalë vllaja, ma burnore siç i ka hije djemve që atij vendit, e ton thot, o shok, kam njoftun e shkodrani Dukagjina të merr telefon thot. Prej këtij momentit e ki me mua po të thot, a ka kupton telefon privat s'din. Tash edhe këta duan me bën edhe lojë 2-3 fisht, me dal aty me bën si trima, e si njësha se e din që unë ja u kthej se s'rri dot, edhe hap e bojnë këshe. Unë e pore ta kthej, po unë ta kthej krejt, unë ta kthej me fakte masane, nuk di me bën me hy kot. A kupton se tash i ka dikush i sherr, tash ty unë në sherrin e dikujt na kot pa pik lidhje të dal kontra. Kot se ku i ço mushka Nëse do nuk e di. flasim pastaj me Aronin, po A kupton Arkimedin? Ke bë gabim, bro, ke bë gabim, bro, ta Nuk kam them çfarë flas fare me to, o shok Du, fare. jo, të folun. E Kam di se po du ti fort mund të të flasësh sa dush fare, nuk kam çfarë flas me to fare o Xhef, për kokë të Reneos, me asnjë. Ke fol pa lidhje fare. Ke A fol pa kupton? lidhje fare. Pa lidhje Shofin, fare. po, Po. shofin punë të veta, o vlla, gjë vllajin tat, më arki, çive o Xhef. As nuk të kërkoj kështu, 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 kështu gjona, o vlla fare, se cili kur të falin do të marrin përgjegjësi, o vlla, kur të shihemi ditë i sqarojmë, s'kem ça me fol mu, nuk flas më me asnjë, a ka kuptuar kemi, se cilin punë vet, kur të folin, si për mu, si për Elin, si për Fabin, edhe unë folsha për diko, du të me matë bythën, o vlla, mos, se si ka lëshoj më fjalë, lësho fjalën njëri, lësho tjetri, po kur t'ja Jo, shit ne e motrën e masim njonit me shumë- rëpshije Ne pastaj. e masim e masim shumë herë bythën se nuk durojmë se e dim pasojat pastaj. Po na Jo, mo, shohim jo, po. dikush. A mo në për i çojnë fjalët. Nuk a kuptoj Arkimedin, s'ka mo, lësho fjalën, s'ka kompromis, o ma mirë kërkom një burra. Burë që më kanë ba me vra vetën këtu më në orë lloj lloj ordineri, Bajram, Qabi, Qipra, mot. Jo, burr të shikot për njënin, për E tjetrin. kur pa era kujt më qapë, si kam I dalë kam kam në Duhet me përgojë. najt me menu tash ti, del tjetri, duhet me menu tash del ai gjithë kush TikTok kot, kena 100.000 punë tjera o vllai, ma kupto. Jam veç studio ne, kne, kne, dal del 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 tipi a kot, është se Shqipëria e vogël është gjithë TikTok rrin, bëhet e madhe, dikush i shok thot kështu si po ky kështu, ai kështu shkojnë gjonat, a kupton, shkon degradim. Thirrni mendje se vlla, se jeni të mëdhenj vlla, jeni burra vlla, që jam motrën. Jeni burra vlla, leni, leni mos dilni këtu me i shpreh gjona aty vlla. Merrni vlla në telefon privat, ma për njëri aty vlla. Keni gjë me mua aty, merrni në telefon privat vlla, kështu. Ça ça bëni kot dilni në TikTok, kot kot pa pikë lidhje. Ke diçka pse po del ti me shpreh në TikTok, kot burr, burri 40 vjeç, si sa vjeç, kot pa pikë lidhje. Po ça fitoj? Asgjë gjë. Po, Pa vlla, kuptoj. për qa mërzit, për qa është mërzit Aroni me ty? Se Për une, qa? se une me ato, semin që e ka ai, po, Për me Samin, a? po, Bajro. po me rob shpije. Po jo, Aron, që të bo? A kupto. Tashti, tashti këta trima që kanë hipër semin, që ku po ja thon publikisht, le, le ta bëjnë semin në Tiranë dhe ju kam bërë gjune. Po vlla, po le se se mja burri mirë, po kanë ngatru Prese, a hi me bësh me bëj këtë muhabet? Po, Okej, vlla, ta, a, a, a më një një sekond, please. po, një gjë. Si vë play, mon ami. Po, kërkoj ndjesë, vlla u krye mylla atë. Ça dush flasim? Mos, mos, qëra, si, po, sa për Aronin, do të, kam vole do të flasë, unë, Jo më fola tamam unë tamam siç o siç fut zemra, siç o burrnia vlla, tamam. Ke, ke, ke drejt, o, ke me po, të ke drejt. po, vlla, flasim me rradhë, Fabi. A kam pa shive pak edhe herë pas të depre, e kam pa Arionin edhe në sherr, e ka pas sherrë për shembull edhe me shokët mi, a kupto kështu si kam hi kur në mes. Se kam pas dhe drejt mi thonë, ne a shoku jem, ky o shok. Po se kam bën kurrë, se s'më logjika aty mua, a kupto Arkimedin. Izraelin. Që si jam muhabeti. Gjysh e gjysh, o gjysh. Shke mor gjysh. Nuk, nuk i ka pjesë mu se pëlqen për të edhe. Ti je A të ke dalë. pa, Nuk e. i njep gjanat, pa jo, e, nuk i bi, E, se si bi. prandaj e mbro ajo Giovanna se do me zonë vendin e asaj, se ka marrë informacione. Kush o Bela? Kush o Bela? O, Ato shtojnë me një nuk shuga. i dim cenet pas se si funksionojnë cenet. Ishte nda gjyshi nga ajo Bela, më tha njënë informacion i sigurt Dubai. Lem- Dhe lem thash pa Giovanna do me zonë po, vendin asaj Belës. A kupton? Kam- Tani ka që ka Po, bo loje. Lem, lej sekund. Edhe më kanë bo mu që e mu, natë e gjyqja, kurva. Po djali Sale, si sekund, Po. po djali Sale. Se është njoft me njerëz të gabum këtu, akoma rri me njerëz të gabum, edhe e kanë çu për lesh burrin, o vlla. Allah, gjyshit bravo i qofti ka ble gjithë këta i trollat. Po ai nuk Veç ko për ka këtë bravo kajt për ata, se i fut më lejt dhe i pesheneru, ju ju kanë ble, kanë tallë, edhe ata rrinë si, si, si mi poshtë. Qenë të mi ju thot. Bravo i qoftë. Përveç për këtë, vlla, E ke ja, që po, pa të qenë të mi, ta janë qenë të mi. Po. Bravo i qoftë o gjysho. O gjysh. O, Veç o, për po, këtë që po, ke po, thonë, do ta uli Si pak ja puna? tonin. E Nuk ke do respekt. ta për ty. Që ke si është puna, o Fabio, o stres. Disa herë ka hi në të probleme kjo njeri dhe nuk din me i dalë. Unë ja hoqa qafët i thash Viktorit, please, aman, të lutem, mos e shaj, ma lënë rahat, mos u merr ma me të. Ka Viktori dy javë, Mirë ke bo breze. i sekond vë. Ka Viktori dy javë që as emrin se përmend. Sot kishte lojën Viktori, çod ja fut 1 milion pikë kuna. Po pse o vllai të nga smu vetë? E bani, e bani sot. Ti të nga smu njërën vetë, dhe atë thu jam shavë, jam ba, atë La, thirrën mos thu. të dëry mo. E. Nëse Hajde, ka mo, bo hajde. Sami këtë gja, rëp ka bo gabim. Se ja ka bo, ja ka bo dhe jetë, la, ja ku erdhi. Se kuptoj vë, me Pa, marr, pas më ke bo gabim o Sam, unë ta maj krahun, unë ta maj krahun me drejt, po me shtrejt nuk ta maj. O shok, aty se Lekët e është tuja puna. janë, po mos u muno me më por tjetrin, me degeneru tjetrin. O vlla, ca njerëz të më TikTok janë deklaru, kam thënë vlla, unë kam punë. Ka nga moment që tjetri thotë unë kam punë, vlla, duhet me respektu. Kur thot e, i drejtë, vlla, unë kam punë, unë kam me tall kajin, ky ka me tall kajin, ti ke me tall kajin. Tjetri thotë e kam punë, respektoj, vlla. Për zot. Jo, mos fus një njeri këtu rap. Një gjë Elin. Jo më vlla, s'po si një gjë. Unë i kam pa, o shok, unë i kam pa se na në fakt hyna, se s'po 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 mund as me marr vesh se flasim tonë. Unë i kam pa, i kam pa të tanë, Po stres, hajde rrim tu i të kam tre pa- bashkë, o burmi vend. Po stres, hajde që këtu. i kam i kam pa edhe intrigat që kanë ba. A kupton, i kam pa edhe ka dalë ato folio, po unë kam go fondet e mia, unë ashtu, unë nuk unë nuk kam thirr, as kam këshyrë me m'nimu për go fonde as për kurrgjë. Unë kam hy me me nimu i familje, ashtu sa kam pasur mundësi. Ë, ai ka dalë nesër jo, po unë kam kaq e kam aq, pse më thirrni mua, pse s'u se kam thirr, as i kam thënë hajde, as shit, as mas shit. Edhe nuk ka mirë me, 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 me ba intriga si ato ba më shumë, se s'di ku e të shku, e po, ka me ardhi ditë se të po bëhen anmiq shumë, se fut njanin sherre, fut tjetrën, fut anej, fut këtej, vjen i ditë se dikun, a kupton, unë kam folë personalisht me të në telefon, veti kam myllë tana muhabetet me të vetë, Kam marrë telefon, kam folë personalisht vetë me të, okej, okay, ti punë tane, unë punë teme, më ka thonë do vi me të taku, prapë s'ka ardhë, s'ka problem, mos të vi, ndash të vi, ndash mos të vi. Puna vetë, po. Do i unë në Europë, tash edhe një javë do jem unë në Europë, me që ai nuk, nuk, nuk vjen se më tha do vi për 3-4 ditë, nejse, po nuk më pëlqejnë këto intriga, valla, pse fut njanin, fut tjetrin, fut... Po e ke famën, nuk e ke lekë, valla, dhe me i nimu njerëzit, bravo të qoftë, unë ta tham bravo. Po mos e kthen në të keq. Në të me ju bravo në Abdatina. Tri, a kime, tri, por se nuk ka burri keq. Ta kujtojnë. Ashtu as ditë sanë mërë, këta e mësu me... Ata, O, shok, ka nga këtu me njerëz të e ka bu më vlla dhe... mësu normal me ata që i ka bleja e. Një Si shkojnë sekond, ata një si pas sekond, file. o vlla, o vlla, o vlla. A kupton? Shkoj njani, shkoj tjetri, a kupton? Po djali i Salis, t'kam vlla, t'kam vlla. Ky dem këto njerëz që kanë një dem këta TikTok, i ka ble si i ka deshkaj. Ky mendon që kanë gjithë çmim. Po ai nuk e di që janë të çuna që nuk kanë çmim, po kanë burrni e, e po i bën e shok një herë i ke gjithë jetën. Bëhet fjalë. E kupton? Të i ka Nese. ditë me nda ky. Po si i pëlqen që ti lepien e t'ja marrin goja të gjë tjetër. Ato Jo, se më dion. shumë se më betis. Gjithsesi o stres, ta bëj pyetje, çka ka ndodhur mes jush se unë taman taman alo, as kena fol pak telefon, po jo. Jo, Shi si është muhabeti, valla, shive se nuk ka më nerva me jau shpjegu njerëzve par pasha zotin. Është muhabeti, nisi muhabeti që dola unë që ishim ra muhabeti për atë ish shokun tim, 44-ën, edhe puna ka parit, që edhe të bo muhabet, që në qovam, që tash ki kujdes, të më thonë, a kupton nuk thash Të asgjë. vërtetë ke thënë, po nuk ke Po jo, një një gjë, edhe Thash zotin se du me ditë sa alo s'di. Edhe ky hini o vlla pastaj kishte marr me i live, vëzallët. E, se unë ja distretit me marr pak në telefon. Për shembull me të marr, kush ka një tjetër vlla me të marr në telefon? Për qa? Ti ka hin, ti tani po hy me një sherr mes dy i shokëve më të ngushtë në histori të shoqërisë. Ti tani që dolën para 4 vitesh po hy ti në muhabet tonin. Do më thonë ti, do më thonë, unë kur e kam njoftu 44-ën që në 16 vjeç, ti më thonë s'ke qenë. Pa të më kurkur s'ka qenë, do më thonë, këtë TikTok as këtu, do më thonë, përveç se Eli, në atëherë ka qenë Eli, unë pa kam njoft Eli pak parë, pastaj ka ardhë 44 në Bruksel. Edhe tash me hi dikush në mes, kot qort, do më thonë. Ka hi në mes një shoqënie me bon kot s'ke s'ke çfarë me tregu. Kaq muhabeti. Ai të më kuptuar ke vetin, edhe normalisht që edhe ty bon kot. E, thujt marrin. Dhe se kur s'ja Marrin kam dalur qafën, ma të, po gjysh. s'ja del njeri, po rritë një Po qarë. gjysh, nuk marrin qafë, po gjysh. Po të tregoj. Gjyshi, maj ata që i ke bleti, rrinë punë tuja, ke bon gabim. Kur që, do ta marr telefonin. Tregoj unë. Po, Ose, a je këtu ose, pa komento pak. jo, jo, s'ka pse Qa komento. kjo, vlla? Qa kjo, vlla? Me pse komento. shokun telefon, e ti tërgoj shto, shto, shto maskaret e TikTokut, e shto mashtrut e TikTokut, Ta u bon. me grada, o vlla. Mos bre vlla, mos se je në drejtim gabi, gab, në drejtim gabuar, o vlla. Je me njerëz të gabuar, o vlla. Tjetri që tulet në gjujet, lepijet, nuk është për shok, unë me, me shtë njerëz që tulen ty, unë sulem të volin nesër jashtë në Tiranë me po marrë, o vlla. Nëse, se këta, këta, E ti vlla, je, o shok, je dikush, je dhe, je, si se dim, je ushtar, o vlla, ju që kës, o vlla, se di që është dreshin, mund drejsh me Ha! E, Hajde më borë, për lesit. Gjithkush për vete, o vlla. Për O djali i lesit. Sali Lushës, o djali i Sali Lushës. A vlla. A u bje, a u bje si në Europë dhe më ulë të volin me ne në Tiranë pasha manet me zotin. Po jo. Fabio, më fal një sekondë. Jam të marrë mesazh prej dikujt, s'po ka rëndësi, po po thotë që bëj besë se s'kam fol kur thotë jata fjalë për stresin. Po është më në live, e kin live mër. E kin live me Kozakun. Me me çunat aty. Edhe e kena me screenshot e di dhe Kozaku. Ama po ky reperi është i lyp lule këtu ty komentue. I kanë A kupto, ty i thonë Kozakut, lexoje komentin. A kupto, lexoja pa komentin stresit, për qa me ma lexue? Ha, ma thuj ose, ma i ke çu kë mesazh Kozakut, i ke thonë, lexo ma komentin tem kur ka thonë, po kjo reperi që po lyp lule. E ke, e ke thonë Kozakun në WhatsApp, e keni bo Kozakun blok për këtë punë. E Kozaku se ka lexu komentin tata, ai të kuptu tash jel, ku puna dhe prapë e kam lanë, a kuptë kam thonë, hajde. Se i kanë çu mesazh Kozakut, lexoj komentin, se këta të komentu kur ishte live me Kozakun. Kozaku se ka lexu, se normal, asu s'mund të lexoj i koment, me më thonë dikush kundrejt Kozakut, a kupton live tim. Edhe e lash. Hajde, qa ka kë? Edhe një, dy, tri herë në për komente, i kena me screenshot tash, Qa do me tregu edhe unë kaq kohë, nuk është hera parë, ka i herë para ca mujve, edhe në kohën kur zisha me Klevin, unë do me thonë, edhe ky prap, i kam pa, i kena me screenshot komente, po gjithmonë nuk ja kam vonë re se, po ky o vlla, gjyshi, se gjithmonë të e pa si gjyshë, por, a kupto? Thash hajt, gjyshi, di qa shkru. Po, shejtan, thiri me. Dhe ta, o Fabio, ta marroj, më duk si këta të Facebookut, të vjetrit, a kupto? Që komentojnë fusin hun kudo. E thash hajt, kur filloj, ti çka ke o vlla, ti s'po të marrim vesh deri ty, ty ty çka ka ndonjëherë si muhabet mes meje e dikujna që ju s'dini sen për ne. Çka do ti? Çka do me tregu tash? Çka do me tregu? Po unë do nëse s'është realitet ky realiteti flet flet vetë valla, çka do me tregu ti? Për jetë, rrim punë tonë. Gjysh, rrim punë tonë. Nuk e ki ma emrin, nuk e ki ma emrin Sami Dubai, e ki gjyshi Dubai. Po e ki met, po jenë.